Hello, përshëndetje Angels, dhe mirë se erdhët në ditën e dytë të vlogmasit. Po e fillojmë ditën e dytë me Angel Haul. Pra, do të rregoj se çka kemi marrë te Angeli. Disa nga gjërat, jo gjitha, se janë shumë, kështu që do duam 2 orë video që t'ja u tregoj, kështu që do ju tregoj vetëm pak nga gjërat. Si fillim, po e fillojmë nga produkti më i preferuar, ky pelush. Shikoni si është. Duhet ta vesh, ta shikoni. Tani këtë nuk di ç'a të bëj. Ta mbaj për vete apo jo? Shikoni sa i bukur është. Vishnje e ka këtë pushim qimën shumë shumë të butë dhe shumë shumë cilësore. Është në dy ngjyra, vishnje dhe kafe, ka dhe kapuç. Vjen kjo jaka e kapuçit kështu shumë e bukur. Si kjo kemi dhe ngjyrë kafe. Që është ngjyrë kafe errët, nuk po e nxjerr tani se duhet ta nxjerr në paketimi, por do ta shikojmë te koleksioni Angel kur ti hapi. Tjetër, okay. Tani shikoni pak sa i bukur që është ky seti lëkure. E ka këtë lëkurën kështu si gjarpër, shumë shumë i bukur. E kemi në ngjyrë kafe, ngjyrë zezë dhe ngjyrë vishnje. Vjen kështu xhaket bashkë me fund të shkurtër. Dhe di pres të provoj këto, dhe tja të shikoni me vini shkur. Besoj se do mbaj ngjyrën kafe, më pëlqen jashtë masë shumë. E ja edhe ngjyra e zezë. Shikoni sa e bukur është. Edhe këtu kemi ngjyrën vishnje. Super e bukur. Bashkë me fundin u vjen edhe kjo ngjyrë. Këtu kemi një tjetër set që edhe ky është një nga të preferuarit e mi. Vjen kjo xhaketa kështu me këtë prerjen para, është shumë e bukur gri dhe këto vijat i ka si me shkëlqim. Vjen xhaketa e shkurtër bashkë me pantallonat. Kështu. Tani, një nga gjërat që janë kërkuar shumë në koleksionin e fundit të Angelit dhe që kishim sjell jo shumë sasi, ishin ato xhaketat si palto të shkurtra. Dhe kemi sjell përsëri. Është në këtë bejzhën që është pak më e errët dhe astarin e ka leopard, që leopardi është prap shumë shumë në modë këtë vit. Ta vesh ta shikoni. Kështu. Është shumë e bukur. Shumë, shumë e bukur. Dhe kjo tani nuk duket mirë, po pak a shumë e dalloni, besoj. Modeli. Plus që s'ka dhe dritë mirë këtu të dhoma e fëmijëve. Jam akoma në Athenë, këtë thashë. Dhe po flasë shumë me tonë të ullët, sepse të tjerë po fle, në jam zhuar. Jam bërë gati për të ikur. E kemi edhe në këtë ngjyrën që është më të hapur, po ja të rëgoj këshu ngjyrat që të daloni, të krasoni, të daloni ndryshimin, bejsh e hapur dhe bejsh më e mbyllur. Këtu kemi këtë fundin që është lëkur, po është këshu në pala, është i gjatë. Këtu kemi këta fundet vishnje, në rëllosur pak, por do t'ja kurosim në gjitha, që është i shkurtër, dhe të rëgët pasem e se me qa do t'a kombinojmë këte. Dhe kë modeli këtu, që është fund pantalon, dhe dhe kjo është me këte lëkurën si gjarëpër, kafe. Dhe mi këtu kemi fustan për festat. Gjurë vishnje, nuk po duhet fare mirë këtu në kamër, po është shumë, shumë i bukur, shumë bas trupit dhe ka këto rrudhat anësore. Është velvet. E këtu kemi një kostum shumë, shumë të lezeqëm, që vjen kështu. Vjen bluza kështu, me super të hapur këtu. Ka këtë lule, gjevar të qafa, ka dhe këtu pantalonat kështu. Është materiali trikotuar shumë i plot dhe shumë i mirë.
kemi më ngjyrë fan këte. Pastaj kemi dhe disa bluza në të njëjtin stil, pak a shumë, në ngjyrën gri dhe në ngjyrë të bardhë. Kjo është tu. Qa tjetër duha t'ju tërgoj, ka aqë shumë gjera, sa nuk di se qa t'ju tërgoj më për para, por besoj se të tjera do ja u tërgoj më mirë kur të bëjmë fotot në Shqipëri. A këtu kemi këtë bluzën vishnje, që është me të lidhur të qafa, shumë e bukur dhe kjo. Këto për momentin, tjera do ja u tërgoj, si që thash, kur të shkojmë në Shqipëri, se janë shumë, kështu që do duham shumë orë video që t'ja u tregoj gjitha. Kështu që tjera dhe t'i shikoni në vazhdim, sepse tani duhet të zgjidhë tjera dhe të ikim në Jumbo, të ikim në Nike, se duhet të shikoj një gjupë për Agilon, të shkojmë ku tjetër të Zara, sepse duhet të shkoj për sëri të shkoj për një parfum për Elin, dhe sot duhet të ikim, si që thash, kështu që këto gjera duhet t'i bëjmë tani para dite, duhet të shkoj të Jumbo, ju thash. Nuk e di thash të Jumbo apo jo, sepse duhet marr zbukurime për pemën. Dhe te IKEA, sepse duhet shikoj diçka për shpinë në Shqipëri. Kështu që uroj të na dalë koha. Ku i ke rrobat? Ku i ke rrobat i veshës? Do i kem tajtaj. Ajta, bëre këtë. Po se është kapela ajo, Herga? Hiqja të shpirt. Kapela ka Herga, si agji. Herga, pse? Shtje ka bërë kukë. E nëtë? Ua! Do ikim taj taj, Herga? Herga, do ikim taj taj? Ta vej agji atë? Wow! E bërë i agji këtë, dalë të kapi që këveshë se i kishtë më dha. Wow! Caba të agji. A, veshë këpuz të bukur ati Erga. Do i këm tajtaj. Do i këm tajtaj. Do i këm tajtaj. Ke ati e për jashtë. Sa po mbarova me punët dhe tani do i kim, kanë zbëritur të gjithë, si gjithmonë. Dhe tani do fikë dritat e pemës, dritarë do t'i le hapur sepse do vi rritat i mbylli pasaj duke qenë se kam vënë edhe një lavatriqe dhe duhet të thahem sepse kam nxjerë jashtë. Dhe jemi gati të ikim. Flokët i kam shumë skandal sot. Shumë skandal. Okej, këtu janë fikur, fikim dritat këtu. Fikim dritat e pemës dhe ikim. Hapi Allah këtë shpirt. Ullu atë shpirt. Ullu. Bravo. Ja, ora 2 natës. Do një shi
Gjendja ime, ndes pak dritat këtu. Jemi shumë të lodhur. Të rregulloj që këto gjërat, se li pas ka bërë punët dhe mos të krijoj rrumuj për t'i vejt direkt në përvende. Dhe jam e mbirë kudo. Në fakt, kemi qenë shumë plot në makinë. Suti ma si jo. Kemi qenë shumë gush në makinë, sepse ishte plot dhe jam e mbirë dhe më dhëm gjithë trupi. Ora është 2 natës tani që arritëm. Dhe që kur jemi nisë në Athinë deri tani që arritëm, më dhëm gjithë trupi nga mbirëja. Të vendos gjërat në përvendë si që u thash, dhe t'ju tregoj ndërkohë t'ju bëj edhe një supermarket haul, fëmijët normal që flejnë, pritën po prisnin dot më normal se shumë vonë. Atëherë këtu mora këto përdojnë, këto në suplinë, që janë zhbutës për zhbutës për robat. Këto këtu që i kishë marrë që radhën e parë, i kishë marrë uarë, që janë kësho tableta për lava sovili. Këto ajo eyelangu që është për lava sovili, kemi dy copë. Këtu kemi shampo për flokën. Këtu kemi Andy Dears Nox Vilma. Nuk e tja ka këtu, se këtu shpeshe nuk e gjej këte që është me... E? A, vëllën farmaci. Dhe ishte dhe një plus një dorat. Një këshu Nivea Andy Dears për sëri që kam marrë dolmi. Dhe këtu kemi marrë. A, dhe këtë ka marrë. Që kemi këtë? A, po. E rrugës morëm edhe këshu, ndaluam që morëm për të ngrenë që e ngrëm. Morëm dhe cureki, se s'po bajme si që e shqip, nuk ka e mërë shqip, po është kjo e mbla që ju kam të reguar që njësëm paka shumë e molëton. Një kejkë që mori doni të jerini në atin, e nuk bajta dhe të atakoja. Se i ku qenë pikë njëri të donë, po bëja punët në shpi. La bjezi në makarona. E? La bjezi në makarona. Këtu kemi prosciutto pulle dhe djath kuta. Djath bebe. Këto këtu që mërë doni, sëpse janë nga të mërë gjera që të marketit vashë me këtë të kurët. Këto këtu janë shumë të mira, janë të biskota me rushtofa dhara. Tani, këtu janë ato mbërësirat tradicionale që bëjnë grekët. Këto këtu, kura bije, dhe me lumakaronat e kutia tjetër, që akoma s'kam grenë për këto vitë. Lido. Shumë të mja. Një bukë që e solëm nga Athina. Dhe këtu jemë ta njëra tjera që i kisha atë të gryferi, që i morëm dje në Athina dhe i morëm me vete. Që janë ka në hapë, janë berë, i vemë në përvendet tani. Të bëjmë një unboxing dhe pas të të shtrijem
Duke qenë se sot kemi qenë gjithë ditën në makinë, nuk është se ju kam bërë shumë vlog, kështu që duhet t'ju tregoj se çfarë më ka ardhur. Si fillim, t'ju tregoj këtu që i bleva sot në Athenë. Nuk isha fare ndërmend të bleja këpucë, u futa tek Adidas sepse doja të shikoja për xhupër Aguilon, por asgjë nuk i pëlqente. Dhe pash këto, pash i beshe na mirë, kishte shumë njerëz. Vazhdojnë të Black Friday me sa duket dhe sot. Pash këtu kampus, i kam në të zeza në fakt, të cilat nuk i vesh me se mi ka marrë Eli dhe nuk më vjen kur radha t'i vesh, që ja kam dhe Nelit. Pash këto që ishin me zbritje nga shumë këtu e diku nga 129 130 euro pak a shumë, ishin me 78 euro. Ja, pra vëqimin këto. Pra 78 euro me zbritje. I kisha me dy mendje, po thash, ok, me 78 euro, këto s'ka shans t'i gjej herë tjetër, kështu që po i marrë. Shkoj te kasa dhe, që më tha te kasa? Te kasa më tha, 26 euro, do të thënë, më duk sikur mi falën. Pra, unë këto kampus këto, që janë 130 euro këdo, hajtë këto ditë me zbritje ndoshta ishin ullur në disa dyqane, unë i mora me 26 euro, jo me 78, sa që thoshte. Pra ndaj beshe e nami me njerës tek Adidas, si s'kishe kaloje. Bëlqenja është masë sepse janë kamosh dhe janë në ngjyrë kafe, kam shumë veshje kafe, duke që janë kafe. Kam shumë veshje kafe këshu që këtë vitë. Këtë sezon, kështu që do t'i kombinoj me shumë gjera. Ikën këto, tani, t'ju tregoj se që porosje më ka ardhur këto ditë që sisha, këto ditë, sikur u ka munguar, sot dhe t'je ka munguar, vetëm 2 ditë, udhëtimi më shumë që nga ka lukë. Pra, ka marrë Tech 17, e njëfë një si markë, sepse kam më vite që ja u tregoj në produkte make-up që kam marrë, këtë ratë kam marrë produktet e skincare. Barë mend që ju dhoja unë për këtë një ullëm këtu. Dhe kam parë që kanë tësa produkte që janë kundra njollave dhe nuk është se kam unë s'kam fare njolla, kam vetëm këtë këtu që po thuaj se më është dukur, është zbe goxha, por akoma e kam, kështu që duhet të testoj pak linjen e 17. Atëherë, këtu t'ju tregoj cili është produkti njërë që është për njollat, si që thash. Kjo që janë ka më duket serum për sy, do t'i provojmë në ditët më vazhdim, sepse kemi vlog mas, kështu që çdo ditë do t'ju tregoj dhe rutinën e skincare. Pra, kjo këtu whitening cream, është për njollat. Kështu që këtë do ta hap dhe do laj kutyrën dhe do ta provoj direkt. Dhe më kanë thënë që kjo këtu bën nuk më durat, e grisa fare. Kjo këtu thënë që bën mrekulli sepse vërtet i zhduk gjitha njollat, mezi po ta provoj, uroj të rezultoj mirë dhe për mua, pra është kjo këtu. Do të provoj sa po të laj fytyrën. Këtu kemi një larës, gjitha llojet e lëkurës, ndërkohë edhe po i lexojun, është dhe makeup remover. Këtu kemi, kjo është makeup remover, kjo është larës më duket. Nëse do t'i shikojmë, do t'i provojmë gjitha, se akoma nuk e di, tani më kanë ardhur dhe nuk e di si duhet të ndjek hap pas hapi gjitha produktet, por do t'i shofim. Kjo është toner, më pëlqej kanë shumë këto paketime dhe më pëlqej kanë shumë sepse janë gjitha 200 ml, po thuaj se gjitha janë kështu që do zgjasin shumë kohë. Plus që linjën e 17 kam provuar para të viteve në Greqi, është firmë greke dhe e di që është shumë e mirë. Në skincare e kam fjallën se në produktet e make-upit ju e dini që kam shumë vite që e përdorë vazhdimisht. Këtu kemi, kjo
është krem dite. Kjo qenka krem dite i bie. Dhe këtu kemi një krem SPF të 17 për gjitha tipet e lëkurës, 50 SPF është. Të shofim dhe këtë këtu. E kam provuar dhe me përpara, është një nga kremat e mia të preferuara që janë me SPF 50, e adhuroj. Pra, gjithë, përveç kësaj, të tjerat nuk i njoh, kështu që do t'i provojmë të gjitha në ditët në vazhdim, si këtë mund të provoj make-up remover dhe larësin dhe kremin whitening. Dhe tjerat do t'i provojmë në ditët në vazhdim. Kurse këtu kemi produktet që më kanë ardhur nga Elixir. Atëherë, këtu kemi një primer, se kam pothuaj se në fund tjetëri, kam përfitur këtë fondatinë një ton, e keni parë fondatinën që përdorun, por kam përfitur një ton pak më të hapur, sepse 01-shin, sepse më përpara gjatë verës përdorja 02-shin, duke qenë se isha e nxirë nga plazhi, por tani nuk është se më bën më, tani leqe e kam në fund, por e miksoja bashkë me concealer që të hapëshe, sepse e kisha shumë të errët. Është super e mirë kjo fondatina, është shumë buluese dhe duket sikur keni vendosur filter. Këtë duhet ta provoni, është shumë ekonomike, gjithë linja e Elixir në fakt. Po ja lë edhe faqen nëse doni të shikoni. Është shumë ekonomike dhe ka patur edhe zbritje deri sot. 20% zbritje, pra kjo fondatina është diku te 11.000 lekë të vjetra. E përfitonit më lirë, por gjithsesi prapse prapë është shumë ekonomike, nuk është se ju vret ta provoni të paktën një herë. Pastaj do të thoni thank you Daisy që na sugjeron gjëra të mira. Këtu kemi një setting spray. Tjetër kam marr, një sekond të vend mbaj më. Një matte lipstick që është në këtë ngjyrën asë kuqe, asë do ta shohim në ditët në vazhdim. Kam marrë një rimel sepse kam kohë që nuk kam vendosë qërpik dhe unë tani kam mbyll takim për qërpik, por gjithsesi nesër, vetëm nesër i bie, se pas nesër kam takim me qërpikët, nesër që do bëj fotot e Angelit, do ta provoj. Këtë kam provuar dhe më përpara, është super i mirë, është matë qëndron shumë gjatë. Lipstick dhe ky, dhe ky lapsi që përdorun vazhdimisht, 065 është kodi, të ngjyrat nude më shumë. Këto janë gjërat që kam porositur. Tani ora vajti 3 dhe duhet të fle, sepse leqi jemi shumë të lodhur, më ka dhënë dhe koka. Por do të jem shpejt sepse jemi për të rregulluar koleksionin e Angelit. Si që thash, kemi sill gjëra shumë të bukura, por ne duhet t'i akurosim, t'i kombinojmë, të bëj unë ato kombinime dhe rilsat këtu. O, sot i madhë, na pret ditë tjetër e lodhshme. Kjo duhet të jetë me... Duhet pambuk. Duhet pambuk dhe nuk kam pambuk. Tani duhet të mbyll këtë vlog sepse duhet edhe të editoj. E provova të kremin whitening, shikoni çfarë shkëlqimi të lënë fytyrë. Tani rezultatin do ta shikojmë gjatë muajit, sepse brenda disa ditëve nuk besoj se do duket gjë, por gjithsesi do ta testojmë bashk, duke qenë se gjithë muajin do jemi bashk, o zot, si jam. Tani do mbyllim këtë vlog sepse unë duhet të editoj, harrova që do editoj, mendova se do flija direkt, por si fillim duhet të editoj videon që ju të keni video për të parë nesër. Mos harroni të bëni like, subscribe dhe dini ju, të komentoni çfarë të thoni dhe ne do shihemi në videon e radhës që është nesër. Pashim Angels.